Do të mbetemi sërish të sezoni veror, të stina e verës, do të mbetemi për sëri të gjithë elementët që duhet heqim për të patur një verë të këndshme. Sigurisht që humori me ndryshimin e stinëve edhe ndryshon, ne jemi dëshmitarë të kësaj gjë, megjithatë si ta mbajmë atë në formën më të mirë për të patur pushime sa më të këndshme në këtë stinë të verës. Unë kam kënaqësinë që të flas me një mikesh të këtij transmetimi, mikesh tuaj dhe timen, Manjola Baçi, psikologë mirënjohës, mirë se vjen, kënaqësi. Gjithashtu, faleminderit shumë Klerish. Besoj është ky një lloj reflektimi edhe për veten, në stinën e verës për të mbajtur në nivelet maksimale e humorin, apo jo? Shumë e drejtë, është një reflektim për veten tënde, është një përgatitje nga ana mendore, përgatitje për ana fizike, sepse ne përgatitemi në një mënyrë ndoshta ndonjëherë të pavetdijshme për sezonin e verës. Ose dhe s'përgatitemi fare, ne. Ose dhe nuk përgatitemi fare, shumë e drejtë. Kjo varet nga individi, nga karakteri individit. Ka persona që kanë frikë të përgatiten, sepse mos i prishen udhëtimi të tyre, pushimet të tyre. Ka nga ta persona që ngrejnë shumë pritshmëri. Edhe sigurisht që duan të shkojnë deri në fund atyre. Të shkojnë deri në fund. Me lapsë me letër i themi. Po, me agjencë, me një listë me vete për të bërë dhe këta rezultojnë në më të suksesshëm në pushime, sepse duke përgatitur nga ana shpirtërore ti përgatitesh dhe nuk rrezikon për të haruar ato detajet e vogla që ne e quajmë. Megjithatë, njerëzit të cilët janë në marrëdhënie pune, ndoshta na kuptojnë më së miri ne që jemi sot këtu edhe po flasim për pjesën e humorit. Nëse ka një element dhe unë po e filloj pikërisht në këtë kategori, nëse ne nuk fikim telefonat, nëse nuk përfundojmë të gjitha punët deri në ditën që të nesërmen do të ikim në pushime, nuk do të pushojmë kurrë. Humori do të jetë vërtet negativ, do ta kemi gjatë gjithë kohës mendjen pas, është ky elementi i parë, stop punës në sensin pozitiv të bërit që i kemi bërë gjatë gjithë sezonit gjërat, i kemi lënë gati edhe për ditët që do të mungojmë, se fatkeqësisht ky është realiteti shqiptar që ne nuk mund të kemi zvendësues, por në momentin që marrim pushime, sigurisht që puna pret për të bërë në rikthim, duhet të plotësojmë të gjithë kuadrin e punës, ta rregullojmë atë dhe të ikim të qetë duke fikur telefonin, që shefi ose të shefja mos na marrë të nesërmen thoj ku e ke lënë këtë, ku është kjo, ku ta gjej pse ta bëj. Është një recet që i përkon pushimeve, por është një recet e cila nuk mundet të 100% të minimizohet, sepse varet nga individi, nga puna që ai zotëron. Dhe në momentin që i duhet të bëj këtë lloj gjëje, duhet të ketë fikur gjithçka nga ana psikike dhe pasaj të fiki nga ana e materjes, nga ana materiale. Diçka që jo të gjithë e bëjnë, sepse gjithmonë e kanë mendjen diku. Pra ne vërtet jemi me pushime, bëjmë pushime, por mendja jonë nuk është vetëm aty. Ne mendojmë jo vetëm për veten tonë, por mendojmë edhe për familjarët tanë, për fjestarët tanë, që kanë të luksi. Këlloj e luksi edhe duke një mreku. E të çuditshme që stina e gjithmonë është tënë kimi humorit. Si është individi, në qoftë se individi kërkon qetësi dhe si natyrë është i qetë, gjithmonë do të gjejë pushime që kërkojnë për qetësinë të ratojnë veten e tyre. Ka disa persona pasaj që e shikojnë pushime si parti, gjithkohësht të angazhuar në adrenalin, në dinamik, pra gjithka kjo varet nga individi në mënyrën se si zgjedh ai. Por në të vërtet, pushimet janë relaksuese, duhet të jenë relaksim, për shumë që ti të ulesh aty, në shezlon dhe të pushosh, të lexosh një libër, të marrësh diellin, patjetër meditimi që ti shikon me veten tënde, përballesh me veten tënde, mënyrat e tyre si ke realizuar pritshmëritë që ngre për të realizuar për më vonë. Pra është një ballafaqim me veten tënde. Edhe kjo është luks, se jo të gjithë e kanë këtë. Mund të shkojnë me pushime, por atje mund të ketë shumë zhurmë, mund të ketë shumë adrenalin dhe nuk e prekin këtë ballafaqim me veten e tyre, por e prekin me miqt, me shoqërin, por edhe ata gjen një pjesë intimiteti me veten e tyre. Është shumë e mirë sepse fillon e korrigjon me veten tënde. Fillon e korrigjon ato pseudo gabimet që bëjmë ne në pushime apo që kemi bërë, që kemi lënë nga pas, për të korrigjuar për më vonë. Është më problematike stina e verës, qoftë nga e gjithë ndërtimi i saj, vapa, problemet që mund sjellin temperaturat, në psikologjinë e njeriu të rëndon atë? Është një mekanizëm mbrojtës që ngrejmë personat që unë nuk e dua verën, sepse më streson vapa, më streson zhuma. Është një mekanizëm që kërkon të shpëtoj sepse nuk gjendet aty, dhe çfarë ngre këto supozime të cilët mua nuk më pëlqejnë. Gjithkush i do pushimet, gjithkush e do dhe këtë vapën. Mirë po, mbi ngarkohet ana emocionale,
mi kërkohet ana jon psikike me këto zhurmat, me këtë pjesën e stresit që krijohet, sepse njeriu ka konflikt me veten e tij dhe duke pasur konflikt me veten e tij që mos përshtatjen e ka të vështirë përshtatjen me ambientin, me situatat, me njerëzit, ngre këto konflikte me veten, ngre dhe konfliktet me të tjerët. Prandaj thuhet që të gjitha ato konflikte që ti ke, ti sheshosh, të reatohesh me veten tënde. Por mund të zgjidhësh edhe malin, nuk është kondit të zgjidhësh detin, ëh? Pra kjo në varësi të individit, pra kërkon të jesh larg zhurmës. Afër qetësisë ku ti e ndjen se është qetësia aty. Por gjithmonë pushimet rekomandohen të bëhen nga të gjithë, nga të gjitha moshat. Sidomos duke qenë me familjet, por nëse nuk e kemi këtë mundësi për të qenë me familjet, të jemi me veten tonë, të jemi me miq që duam, të jemi sepse sot afrohen edhe teknologjia afron shumë afër për të parë çdo ditë pjesëtarët tanë të dashur. Thjesht t'i kujtojmë ata, t'jemi edhe nëse nuk kemi mundësinë, por thjesht argëtohemi me ato lloj mënyrat tona. Mund të bëjmë 2 ditë, 3 ditë pushime, thjesht që kemi pushuar, kemi relaksuar. Nuk do thotë që mund të jenë pushime të gjata, ditë të gjata. Kemi dalë nga rutina e përditshme, kemi kthyer rutinën dhe kjo mjafton. Një fundjavë është pushim sot. Jo vetëm këto pushimet e gjata, 10 ditë, 15 ditë, apo një muaj, varet këto janë nga mundësitë e njeriu. Zakonisht vera lidhet gjithmonë me plazhin, shezlonin, rërën, ujin. Në fakt, unë mendoj që nuk është fort, ndoshta e dur, sepse edhe kjo i streson njerëzit, që nëse nuk shkojnë dot në plazh, bobo nuk kanë bërë pushime. Një piknik në mal mund të ishte perfekt. Kam provuar fundjavën e shkuar të jem në një fshat, nuk kisha shumë s'mbaj mend ose nuk kam qenë ndonjëherë punë në fshat. Dhe kam patur një relaks të jashtëzakonshëm. Duhet patjetër të zgjidhim këto forma alternative të pushuarit, të futen në kulturën tonë, sepse do të kuptojmë që janë shumë relaks se sa i plazhi dhe shezloni, të cilin shpeshherë edhe për arsye ekonomike nuk e prekim dot. Është shumë e drejtë. Duke ardhur në një traditë që ne fshati na është na ka ardhur në majtë të hundës, pra e thon në një mënyrë popullore, por që tani sot nuk shihet më ashtu. Pra, shihet si një mënyrë turistike. Shihet si një mënyrë për të gjetur ti qetësi. Pra, duke ardhur nga metropoli apo duke ardhur nga qytete që janë të zhurmshme, kërkojmë që të skuqemi aty pranë në këtë pjesë dhe të gjejmë relaks. Pra, nuk shikohet si një diçka e shumtuar apo diçka demode fshati, sepse sot janë ngritur këto lloj fshatra si qendra turistike, si fshatra turistike. Absolutisht po. Dhe duke pasur këtë lloj mundësie, njeriu mund ta gjejë veten aty, mund të gjejë pra ardhjen, pra nga ka ardhur, pra mund të gjej kulturën, pra gjithçka, ne ballafaqohemi me veten aty. Pra, edhe nëse ne nuk kemi ardhur nga fshati, nuk e kemi pra ardhjen, mund ta gjejmë veten aty sepse mund të gjejmë veten në kulturë, pjesën e vendit ku ti jeton, e gjuhës që ti ke. Kështu që do të ishte shumë më mirë që ne ta përqafonim këtë gjë dhe të shkonim në këto vende. Pra, thjesht të gjejmë mënyra për të mbushur veten tonë, për të qenë mirë me veten tonë, për të pasur një miqënie të mirë nga ana psikofizike. Ne gjithë për të vlerësuar atë që kemi, se ne ndonjëherë ja na shkalojmë dhe duke dashur gjithmonë më tepër, por për hir të së vërtetës nuk është se fshati në Shqipëri për njerëzit që jetojnë aty ofron më të mirë në mundshme. Por përballja jon me ata na tregon që duhet jemi lumtur për atë që kemi, sepse çdo kush e kërkon. Megjithatë fshatrat sot në çdo fshat të Shqipërisë, po të shkosh, gjen një dashuri shumë të madhe të qytetarëve të cilët jetojnë aty. Gjen shtëpi të hapura? Absolutisht, dhe është një formë alternative. Në Shqipëri mungojnë dhe unë shpresoj që të futet kjo ndjesia e mirë. Unë të siguroj për këtë që është futur Klevis, sepse unë udhëtoj shumë nëpër këto vende dhe nëpër vendin tim dhe i shikoj që ka shumë turistë nga vendi dhe nga bota që vijnë dhe i përqafojnë fare mirë këto gjëra dhe rikthehen sërish me zell të madh. Sepse aty gjejnë rehati, relaks, gjejnë mirëpritje, gjithçka që do individi për të pushuar më së miri. Dhe për të relaksuar në formën më të mirë të mundshme. Manjol, në fund të bisedës, cila është lista jote e këshillave për të pasur pushime sa më të qeta, edhe pse njerëzit ndonjëherë vështirë se ne shqiptarët i dëgjojmë këshillat, ne bëjmë siç duam vetë. Por le të japim mesazhe. Jo, mendoj se i marrin këshillat edhe rekomandime, sepse secili nga ne kërkon të ketë një rekomandim dhe jo më kot janë agjencitë që rekomandojnë vendet për të relaksuar, apo pse jo edhe për të gjetur momentet e tua për të relaksuar. Jemi vetvetja, Klevis. Duke qenë vetvetja, ne gjejmë veten tonë. Dhe duke gjetur veten tonë, ne do të gjejmë pushimet dhe vendin e duhur për ne.
mund të quhet luks. Luks do të ishte në momentin që ti gjen veten re aty për veten tënde dhe e kuron veten tënde në atë lloj mënyre që ti ke. Thjesht fokusohesh tek vetja jote dhe gjen pushime. Pushimet janë me miqtë të tu, me familjarët e tu, me veten tënde. Dhe jo vetëm pushimet mund t'i bëj vendi ku ti je. Absolutisht. Apo ky krahasimi social që ne shikojmë në përjetet tona sociale që kam qenë te ky vend, vendet i zgjedhim ne. Mund të jenë vende shumë të bukura se ai luks i madh që ne shikojmë. Pra, thjesht të relaksohemi dhe të dim të mësojmë për veten tonë se çfarë është më e mira për ne. Ta shijojmë më të mirën. Ta shijojmë më të mirën. Maksimumin e mundshëm. Pra, dhe të kemi njerëzit që duam. E kjo është shumë e rëndësishme, sepse stina e verës është ajo që na bashkon akoma dhe më tepër, por është edhe një lloj detyrimi sidomos për prindrit, që ne gjatë vitit i harrojmë padashur. Është shumë mirë që ti përkushtohemi atyre, qoftë edhe në shtëpi duke ndenjur. Thjesht jemi duke u relaksuar, nuk jemi në punë dhe thjesht jemi aty. Unë besoj që 20 minuta janë shumë pak për të folur për temën e pushimeve të humorit në stilin e verës, megjithatë sot me Anjolin e munduar të japim disa indikacione që t'ju ndihmojmë që ju të gjeni veten. Ky është mesazhi për ta përmbyllur. Anjol, të falenderoj dhe të uroj pushime të mira. Faleminderit dhe ju, faleminderit. Dashur kënaqësi. Gjithashtu. Në fakt ne thamë që vendi nuk i bën pushimet, duhet jeni ju që duhet ta bëni vendin edhe pushimet. Megjithatë Bora Bora është një destinacion që të gjithë e ndërrojnë. Pafund është në familje Maldiveve apo të ishujve të tjerë. Denisa Gjerman e ka përgatitur një insert i cili na tregon pikërisht mrekullitë e Bora Borës. Ne ndjekim rikthehemi pas pak.